Ministri i Drejtësisë Nasip Naço ka dhënë urdhër për procedim disiplinor për 7 gjyqtarët e disa prej gjykatave në rrethe. Një vendim i tillë nga ana e ministrit është marrë pas përfundimit të inspektimeve në gjykatat e Korçës, Elbasanit, Tiranës dhe Shkodrës, ku togat e zeza kanë rezultuar me shkelje të bëra në detyrë. Nisur nga këto parregullsi, Naço ka kërkuar procedim disiplinor për gjyqtarin e gjykatës së shkallës së parë në Tiranë, Ibrahim Hoxha, për gjyqtarin e gjykatës së Shkodrës, Andry Meri, për gjyqtarin e gjykatës së Elbasanit Bujar Musta, për gjyqtarin e gjykatës së Elbasanit Ilir Pashaj, për gjyqtarin e gjykatës së Korçës Markelian Kuqo, për gjyqtarin e gjykatës së Shkodrës Albano Çepele dhe për gjyqtarin e gjykatës së Krujës Engjëllushe Tahiri. Ministri i Drejtësisë Naço i ka propozuar Këshillit të Lartë të Drejtësisë të marrë masa disiplinore përkatëse për 7 gjyqtarët në fjalë, për të cilët sipas ministrisë janë konstatuar shkelje. Pritet që në mbledhjen e radhës së Këshillit të Lartë të Drejtësisë të merren edhe vendimet për nisjen e procedimeve për këta gjyqtarë, të cilët aktualisht janë në detyrë.